dashur, këtu jemi së bashku me musafirin tonë në studio, është kënaqësia jone dhe nderi jon, pra që kemi kësi lloj musafirë, është shumë rëndësi me pas musafir nga gjitha trojet e nga gjitha më thon kategoritë kështu për shembull, sepse ja vlen kompetenca e bën vetën, informata e saktë bën vetën, e kështu nderin tonë të madhe kemi, sonte pra ta kemi ka kohë gjatë se kemi pas këtu, edhe për çato edhe është mirë që kemi këtu. Është ambasadori i Republikës Maqedonisë Veriore, zotri Serdjim Muhamedi. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë si u gjeta, zoti Alush dhe zoti Metush, është kënaqësi e madhe me qenë me ju sante këtu dhe faleminderit dhe jam mirënjohës për mundësinë që ma jepni që të bisedoj me bashkëkombësit tanë të cilët jetojnë në Norvegji dhe mbar në shtetet skandinave dhe më gjerë pse jo. Normal, tash kemi radio ndërma më gjerë, ajo është fakt e më e rëndësishme është ata që kemi këtu, sepse kohëve të fundit normal që është situata që është na ka kaplu këtë botën e jo veç neve, edhe normal tash jemi afruar edhe kohëve të pushimit, kohëve sot përfunduan edhe shkollat, tash nis ajo mund të them kështu pandemia e udhëtimit të pushimeve, edhe kështu që javën e kaluar patëm ambasadorin ton nga Kosova, domethënë, i cili na tregoi se si është situata, edhe tash normal që sonte do të bashkëbisedojmë mu bashkë për këtë punë, mas shumë të normal që edhe për punë tjera. Duke fillu, kishëm pas pak dëshirë me ditë statusin e pandemisë në Republikën të Maqedonisë Veriore. Apo thon mirë me tur se nuk po. Maqedonia, po, Republika Maqedonisë Veriut. Në realitet ne duhet ta bëjmë di pak edhe për ambasador për dëgjues tan, sepse kemi një kod gjatë, nuk i kemi pas kështu që është mirë të hapni pasqyrë prej asaj kohës kur në atë villoi puna e përhapjes së virusës në realitet të Norvegji COVID-19, sepse nuk e dinim se çfarë po ndodh, nuk e mirëm shumë, ndoshta edhe shumë me seriozitet edhe ne, kështu që takimin e fundit, këtë qendër të shqiptarëve ku jemi edhe me studion, e kishim musafirin e ambasadorin ku vetë edhe fëmijët e vijojnë mësimin plotësues të shkollës shqipe dhe mësimbesimit, dhe ajo ishte e fundit që u mbledhëm grup edhe mas 2 ditë erdhi një SMS apo një letër e shkruar në formë elektronike, tha me tush çfarë do të bëni, tha me punën e shkollës, sepse ka filluar përhapet me të madhe infekcioni prej virusit COVID-19, kështu që biseduam, ishte në realitet një këshill e mirë që ta kemi direkt për ambasadorin që edhe ne të marrim masa, kështu që derisa edhe nga shteti erdhi vetëm se i përmata që ti mbyllim shkollat, gjithçka filloi të mbyllet, të fillon ajo distanca, largimi, punë në atë sistemin online e punë kështu, kështu që tash ambasadori na tregon se si shkoi puna edhe me ambasadën deri sot ku jeni këtu në studio. Tash jeni të më kthy të filloj që nga marsi. E dini në 12 mars në Norvegji u shpall fillimi i pandemisë, edhe në mbar botën, edhe në vendin tonë në Maqedoninë e Veriut, së shpejti filluan të miren masat që nga detektimi i infektimit të parë. Me sa kujtoj mirë, ishte 14 mars kur qeveria vendosi të miren masat të vendosen masat të jashtëzakonshme, edhe së shpejti filloi edhe ora policore dhe filloi një periudhë kogja e rëndë për të gjithë, edhe për ato që që ishin në Maqedoni, por edhe për neve këtu, sepse gjithë kemi vëllezër, motra, nan, baba atje dhe ishim të interesuar se si do të ndodh. Edhe këtë pritjet ishin se kjo do të vazhdoj, është virus, këtë informatat ishin është virus, do të kaloj, por u vërtetua se është virus kogja i rëndë dhe bën kogja dam, edhe më pas numrat ishin si ishin në kohë, të ne ishin në kontrol deri para 1 muajve, kur filluan numrat të dyfishohen, edhe sot numrat e fundit të cilët doli Instituti i Shëndetit Publik se në Maqedoni ka 4820 raste të infektuar me virus, kemi 222 pacientë që janë me pasoja shumë të mëdha dhe kemi 6 vetë të cilët kanë ndruar jetë sot, edhe numri është kogja i madh, dhe kemi 2733 raste aktive sot. Kështu që pasi që në Maqedoninë e Veriut u liruan ose u largua ora policore, filloi virusi të përhapet me numra shumë të mëdha, me numra 3 cifror, dhe jemi
vetëdijshëm ose e kemi pa se numrat ishin shumë të mëdha. Ishin disa nga paragjikimet në realitet që erdhën më herë pasaj përhapje, sepse ne kishim pestën e muaj pas përfundimit të muajit të Ramazanit, të ne në Republikën e Maqedonisë u lejuar në realitet të bëhet falja e Bajramit. Ishte ndoshta edhe nga ajo që u rrit një numër i madh, apo edhe nga ajo sepse ne kur i tërhoqëm gjitha në realitet kur u tërhoqën nga vetë qeveria atje masat që ishin shumë të ashpra mund të them derisa ishte gjendja jashtëzakonshme edhe filluan njerëzit të bohen dhe të bën gjithë ato të grumbullimet tek bankat, sepse ne dimë që Maqedonia bëri disa mundësi që të kalojnë pak më lehtë në atë aspektin ekonomik vetë banorët apo qytetarët e Republikës së Maqedonisë Veriut. Vetë kremtimi i Bajramit, Ramazanit, më pas ishin edhe Pashkët, edhe çka ishte një fest tjetër, edhe këto ishin vetëm një prej shkaqeve. Shkaqet janë shumë më të shumta, por mund të them mos kujdesi i përgjithshëm, mos respektimi i udhëzimeve të prej institucioneve shtetërore, posaçërisht ato institucioneve shëndetësore, dhe përhapja e virusit mori hap shumë të madh. Ju e dini se si në Norvegji u zhvillua situata. Në 12 mars qeveria vendosi që të fillojnë restriksionet, më së pari u pezulluan të gjitha aktivitetet shtetërore, mandej u mbyllën shkollat, u mbyllën vendet e punës dhe u sugjerua distancimi social, i cili këtu në këtë shoqëri ishte prezent. Mua shumë mirë më kujtohet kur ministri i shëndetësisë tha, doli hap tazi dhe tha, Norvegjia ka 5500 kreveta të cilët mund të shndrohen në si quhet intensive care unit, qendër për shërim intenziv. Po që se numri kalon mbi ato, prishet do të cënohet sistemi shëndetësor i Norvegjisë. Mund ta paremendoni, ky shtet me këto resurse dha këshilla shumë të mira dhe qeveria i mori vendimet, edhe sot i kemi numrat në Norvegji që janë në kontroll kogja. Edhe pse numri është 8000 diçka, numra shembull në Norvegji nuk kemi as 15 veta të cilët janë në spital ose janë të lidhur në respirator. Kështu që në këtu u respektuan kogja mirë këshillat, edhe te ne u respektuan, por jo në masë si duhet ose si e pritën. Qa ishte për shembull qëllimi që se filloi mirë dhe pastaj gradualisht fillon sikur edhe në Kosovë, po edhe në Maqedoni, ashtu edhe në Shqipëri për shembull, ka dalë populli me besu që u zhduk ajo ose qa është qëllimi asaj na që pse nuk e mbajtën për shembull deri sot. Covidi si virus nuk është viruset të institucioneve shëndetësore e njohin, nuk është diçka e re. Por vetë ky mutacion ishte i ri në treg, edhe ne nuk edhe shoqëria jon nuk e dinte se çka është. Edhe normal, nuk respektonim gjithësisht këshillat e institucioneve shëndetësore. Këshillat shtetërore nuk respektojnë në masën si duheshte, edhe ajo hajtë se mu nuk më gjanë asgjë, mu nuk më dullin jam i shëndosh, edhe rasti duhet jashtë kontrole. Edhe tash i kemi numrat 156 vetëm sot. Zoti Serdjim, ju si ambasadë ndoshta keni pas edhe një punë pak më speciale dhe më specifike, mu të them derisa ne kem kompaninë aeroplaneve Vizair dhe shqiptarët u tonin shumë herë gjatë vikendeve, brenda javës, kështu që ndoshta edhe ka pas për atyre që kanë mbetë në Norvegji dhe keni pas një detyrë që të bëni një lloj riadhësimi tyre. Faleminderit për pyetjen. Tash kthehem përsëri me paralajmërimin e masave jashtëzakonshme në Maqedoni, dhe së shpejti u pa arsyeja se me që filluan të pezullohen fluturimet për në MMD, edhe Ministria e Punës të Jashtë me së bashku me institucionet të tjera qeveritare morën vendim që të bëjnë riadhësimin e popullatës. U bë një shpallje publike, edhe u formua një shtab i emergjencës në suazat të Ministrisë Punës të Jashtme, dhe u bë thirrja publike mbar botën, edhe u lajmëruan diku mbi 8000 sa njerëz të cilët kërkuan ndihmë. Edhe filloi riadhësimi i tyre prej qendrave më të mëdha ku ishin numrat më i madh, edhe është për çështje pyetje çka bëjmë na për në shtetet si Maqedonisë së Veriut të cilët u gjenden në Norvegji. Thirrjes publike ju përgjigjen diku për mbi 40 ca persona, edhe me 14 prill u organizua një fluturim nga Stockholmi, meqense ishte një fluturim prej Stockholm, aeroplani shkoi një herë në Kopenhag, më pas në Eindhoven dhe u kthye në Shkup, dhe ato në shtetet e Republikës së Maqedonisë së Veriut të cilët gjendeshin në
Norvegji kishin mundësinë të fluturojnë të marrin pjesë nëpërmjet këtij fluturimi. Gjithë ato emra u dhanë në shtabin e emergjencës, u kontaktuan njerëzit një nga një, edhe prej tyre vetëm 7 pranuan që të udhtojnë prapë. I kuptojmë arsyet pse disa nuk shkuan, sepse ishte pyetja e karantinës shtetërore, ishte 2 javë, disa ishin njerëzit të moshuar, prindërit si t'i çojmë atje, disa ishin fëmijë, disa edhe I kuptoj arsyet pse disa nuk e përdorën këtë rast. Më pas Ambasada e Bullgarisë organizoi një riadhesim për në shtetasit e vet nga Oslo për në Sofje, ishte fluturim direkt, edhe ajo ndodhi diku me 25 prill. Edhe me kërkesën tonë, bërëm deri te ambasada e Republikës Bullgarisë këtu në Oslo, neve na u mundsua që të marrim disa bileta dhe karike për të udhëtuar dhe përsëri informova këto njerëz që nuk udhëtuan. Të tash ndoshta të shkohet deri në Stockholm ishte shumë rrallë, është goxha larg një rrugë. Edhe nga Oslo për në Sofje fluturuan edhe 5 vet tjerë dhe më pas kishim riadhesime individuale të cilët se filluan me qenë se aeroporti I Sofjes filloi ishte I hapur dhe kishim mundësinë për të fluturuar nëpërmjet ndonjë qendre europiane për në Sofje dhe kishim riadhesim individual të mund të them një 50 personave, më tepër ishin persona të cilët gjendeshin në qendra sikur Kristiansand, në Bergen, në Tromsø, këto që të punojnë për anijet me cruise line dhe ato ishin atje dhe bile këto ditë edhe 2 persona tjerë do të fluturojnë për në Maqedoni. Edhe bën çmos që të përgjigjemi pyetjeve dhe kërkesave të cilat ishin këtu, disa I përdorin, disa nuk I përdorin, I kuptojmë. Ne kishim edhe rastin e njëjtë edhe me ambasadorin e Republikës së Kosovës të Ulik Semra, kur kishte edhe shumë ata që ishin paraqitur, ishte në realitet interesimi shumë I madh që të kthehen, më pastaj disa edhe u tërheqën, por ja që u arrit në bazë me atë kompani që e përmendë të shkon nesër. Kisha të njëjtën rast, a mund shkoj unë në Kosovë? Nuk mundesh sepse nuk jeni në qytetin e Kosovës. Edhe Kosova kishte rregullore të tjera, edhe bile kishte edhe një revolt pse nuk na kyçin edhe neve na tutrim që se ishte edhe një riadhesim nga Stockholmi për në Prishtinë. Po për atë ne edhe kishim disa pyetje kur e filluam programin, ata që na kanë dëgjuar ju treguam më saktë tani kur shkojmë këtu live program se ne si radio nuk kemi mundësinë të japim gjitha shpjegimet edhe përgjigjet, sepse nuk kemi në institucion këtu që ta dim a mund të udhtohet me autobusin e Norway Travel për Kosovë, për Prishtinë, pastaj shkohet për Shkup, sepse ato janë shtet në vete edhe ne e dim për momentin se nuk ka kufirin e hapur në atë formën pa izolimin 14 ditë plus atë testin që kërkon Maqedonia tani që e ka për si thojnë asaj PCR test. Edhe tash ajo do të vlen sa 2 orë prej ku të mirët sepse nëse ai kalon ajo koha nuk mund të futesh prap, duhet bësh test 3 apo si janë kushtet tash për të shkuar në MMD. Në rast se dikush sot nesër vendos të shkojë në MMD, kufit janë hapur dhe mund të hyjet në Maqedoni në veriut, por paraprakisht personi I cili hyn në Maqedoni kërkohet test PCR I cili ka 72 orë vlefshmëri dhe më pas shkon 14 ditë në vet izolim. Në shtëpinë vet. Në rast se nuk ka PCR test, shkon në qendrat e karantinës shtetërore dhe të nesërmen bëhet testimi dhe në rast se është negativ shkon në shtëpinë vet. Sonte në lajme ishte, meqense kishte nga diaspora mbar e përgjithshme në Maqedoni se pse çka është arsyeja e test e vet izolimit nëse je negativ. Po, e dini, këto që janë testu, ju që punoni, sidomos ti me tush e din punon në një institucion ku jeni të kujdesshëm edhe më tepër. Tash sot mund shmu testu, edhe të nesër sot je negativ, të nesër mund të jesh edhe pozitiv, sepse vet inkubimi I virusit është 10 deri në 14 ditë. Kjo është arsyeja e vet izolimit, por pam në lajme se ka iniciativa dhe brenda fundjavës tash do të bisedohet për largimit të komplet të obligimit për vet izolim në shtëpi, sepse kërkesa nga diaspora vjen punë vi për 15 ditë, shumë të kanë me pas nevojë për të ndruar pasaporta, edhe nëse është e shtëpia sundel jashtë, edhe kështu me radhë, do të ndoshta besoj se brenda javës ardhshme mund të hiqë, ama tash nuk e dim, sepse situata ndryshon brenda 24 orëve. E dini, në Maqedoni ende është masat e jashtëzakonshme, të cilët
vlen deri me 22 qershor, që nga 22 qershori mas të jashtëzakonshme largohen përgjithsisht dhe kjo do të hapet mundësia që kufit hapen përgjithsi komplet, mendoj kufirat janë hapur, por aeroporti të fillojnë fluturimet komerciale, se në aeroport ka pas fluturime po për kargo dhe fluturime private, transporti, se edhe pse kufit ishin mbyllur, kamionat kanë udhëtu gjithçka nga malli fut mrena. Po ka qenë komercial, nuk ka pas udhëtime komerciale dhe fluturime komerciale. Për shembull, është mirë ta shpjedim se gjendjen edhe statusin Maqedoni, se çka ndodh për shembull nëse udhëton deri atje. Po tash ne jemi në Norvegji. Këshillat prej Ministrisë Norvegjisë janë për shembull se ato shtete që mundesh me udhëtu janë Danimarka, Finlanda, Islanda, shtetet skandinave, Suedia në Gotland, do të thonë në një ishull, jo në këtë Suedin. Ata po na japin neve këshilla për shembull çka më bën na prej këtuit. Edhe në njëjtën kohë po na tregojnë nëse udhtoni në tjera shtete, përgjegjësia është e juaja. Mundeni më udhëtu veç përgjegjësia është e juaja. Nëse të ndodh diçka me makinë ose diçka me smundje, atëherë nuk janë të çash të garantuar për shembull që mundën me të ndihmu me një herë, sepse nuk je prioritet numër 1. Këta prapë po na thonë që në mënyrë udhtoni por mos udhtoni, sepse gjendja për shembull mundet me si sa edhe vetë ambasadori mundet me ndryshuar brenda 24 orë. Tash tregom ti për shembull këshilla si ambasador, edhe si udhëheqës për shembull i këtij komuniteti këtu që jemi, sidomos Republikës Maqedonis, për gjithë ata qytetarët e Republikës Maqedonis veriore, çfarë po këshillon ambasadori? Shikoni, këshillat e institucioneve norvegjeze janë shumë të qarta. Thojnë non-essential travels, udhëtimet jo esenciale të mos bëhen. Norvegjia nuk parandalon udhëtimet në shtetave të Norvegjisë dhe ato të cilët kanë leje qëndrimi në Norvegji, mund të udhtoni ku të doni, por jeni të kufizuar me shërbime dhe me servise. Nga Norvegjia ka pas përmbi 40.000 kërkesa për riadhesim. A mund ta parandaloni 40.000 norvegjez të cilët ose banorë të Norvegjisë ose me drejt të Norvegji kanë kërkuar ndihmë prej institucioneve norvegjeze të gjithë kthehen prapë. Edhe tash është shumë e madhe. Edhe ky shtet edhe me këto resurse nuk mund t'i përballoj. Tash çka janë këshillat? Norvegjia dha disa këshilla në mars. Edhe këshillat e fundit nga 15 qershori, të cilat ti përmendë, janë këto shtete në të cilët mund të udhtohet dhe pas kthimit në Norvegji nuk është obligimi 10 ditorsh për vetë izolim. Po që se udhtohet në vendet jashta këtyre të përmendura, ekziston obligimi 10 ditorsh për karantinë në shtëpi. E tash, çka mund t'ju këshillojmë? Shikoni, na vendlindjen e dojmë edhe e kemi në zemër edhe jemi përmallu shumë. Tash unë nuk mund ta mos udhtoni, por nëse udhtojnë të kenë kujdesshëm se rregullat ndryshojnë çdo shtet përgjithmonë ndryshe. Tash sot nëse një në shtetas i Norvegjisë ose ka leje qëndrimi në Norvegji, në Danimark duhet nëse shkon me makinë duhet Danimarkën ta kaloj brenda ditës. Gjermaninë duhet ta kalojë brenda 24 orëve. Më pas po që shkojnë ka Çekia, Slovakia dhe Hungaria janë kufizimet e udhëtimit kohor. Jo çdo 24 orë mund të udhtosh në çdo kohë. Ka kufizime deri në Serbi. Prej Serbi më nuk ka kufizime për ty në Maqedoni. Në Kroaci nuk e di meqense problemi ishte vetëm për ata që kanë pasaportat Kosovës, sikur se përmendim edhe javën e kaluar ambasadorin, nëse nuk kanë vizën ato, atëherë më thonë nuk mund të shengenit vizën pasaport për shembull, sepse derisa nuk ka shtet evropian Kosova, duhet ta ketë një vizë shengenit për që të mund të futet nëpër Kroaci. Rruga është e qelë, por është shumë e rëndë, sepse ju zakonisht bashkëdhënëtarët tonë janë mësuar të pushojnë një ditë diku gjatë rrugës, edhe është shumë e rëndë dhe përsëri ato që ti përmendë, institucionet norvegjeze thonë ne nuk do ta paguajmë sigurimin, nëse ju ndodh diçka të jenë të kujdesshëm, të jenë vigjilent. Në Maqedoni veriut do të mund të hynë që nga 22 qershori, sepse kur vetë largohen masat e jashtëzakonshme, atëherë hapen kushtet për hapjen të kufive edhe për transportet komerciale. Për shembull, në Maqedoni është rrit numri këto ditëve të fundit bukur mirë. Edhe që këtu bashkë para vetit online që është çdo orë, 9 viktima, 193 raste dhe shërohen 46 pacient, 46 kështu prej Tiranës thonë ata. E kështu, për shembull,
a është rrit kjo për shkak që monstrat janë rrit, testi është rrit më shumë se që ka qenë përpara, apo a është rrit për shkak se ka lëvizje? Nuk e di. Besom nuk e di, por evident është numri i madh. Se kur ishim sendet 100% mund të nën kontroll, numrat e infektimeve ishin dy fishor, dy cifra, 15, 20, 25. Tash, pas ndodhive të fundit u bën me 3 cifra, 130, 40, 119, sot 156. Besomni nuk e di. U vetëm e shoh në atë aspektin se vetëm mos respektimi i distancës sociale. Tash ne jemi pak shoqëri më e nxehtë, jemi më afër, jetojmë pak mendoj me numra më të mëdhej për rreth, edhe kemi tradit vizitojmë të moshuarit, edhe kjo ndikoj shumë në rritjen e numrit të... Do është edhe nga ajo se kemi në shumë raste ne i përcjellim tash edhe media tjera, ku vetë intervistohen qytetarët edhe dikush nga ata gazetarët e pyetët kë ke maskën, dhe ku xhepe kam po me mbaj. Edhe ba fotot, po jo s'ka virus. Thon, sillet dhe prap kthehet ajo thotë jo s'ka virus, nuk ekziston kjo. Ndoshta edhe nga ajo se shumica kanë kap këtë se ende nuk e kanë marrë seriozisht, edhe pse po humbim, ka fatalitet, kem humb shumë njerëz, ja lushi tani cekin 9 veta, ne më herët kur e bëm listën ishin 6 veta, ja 3 veta shkuan për një kohë shumë shkurt derisa ne jemi këtu në programin e Radiolinjës në Norvegji, pra në Oslo. Mendoj që duhet të jenë vigjilent. Kjo është po. Virusi është shumë i rëndë dhe bën me të vërtet dëm, sidomos ato të cilët kanë sëmundje kronike. E tash peqen se ne nuk jemi mjek, edhe jemi detyruar të respektojmë këshillat e punonjësve shëndetësor. Ato me të vërtet kanë bërë një punë shumë të madhe dhe shumë hynore. Unë për hir të rastit dje isha në Legevakt. Edhe u detyrova të shkoj në poliklinik, edhe aty shkaku i respektimit protokollit, nova maskën, edhe qëndrova po thuajse një 3 orë diçka. Edhe e para pikë e cila më ra në mend thot mjekët këto si i mbajnë 8 orë, 9 orë, 10 orë thon. Thash zot ju ndihmoft. Edhe mirë që kemi mjek, edhe mirë që janë atje me ne, edhe pse kapacitetet në Maqedoni janë tepër të ngarkuar, dëgjojmë në për lajme se mjekët mirën prej qendrave të ndryshme, prej qyteteve të vogla dhe sillen në Shkup kur për vetëm për të ndihmuar të cënuarve prej pandemisë. Ky shtet kanë ndihmuar ndër shumë. Ne në realitet doja dile aty të pyetja tek ambasadorit, ku vetë ju si tash si shtëpi e përfaqësues e një komuniteti që vjen nga Republika Maqedonisë së Veriut, si shkon punat me bashkëvendasit apo bashkëtarët mund t'i them, derisa jemi këtu në Norvegji, me dokumentacion, punon konsulati në orë plot, keni reduktime për shkak pushimeve. Dola pastaj tash dal në atë pyetjen e aspektit diplomatik. Ambasada ka qenë gjatë tërë pandemisë ose gjatë tërë periudhës gjatë tërë periudhës ka qenë e hapur. Ne nuk kemi pas reduktim në orarin e punës dhe kemi tentuar që çdo telefonat, çdo mail i cili vjen dhe çdo pyetje e cila vjen deri te na të përgjigjemi. Kemi shërby popullatën tonë me kërkesat që kanë pas. Kohëve të fundit kemi dhënë një kogja vërtetime se ato fluturimet individuale, edhe sepse duke u thu qoftë në për Kopenhag, në për Stockholm, për në Sofia ose Beograd, dhe kërkonin që institucionet aeroplanat, kërkonin që dhe shkresë të ketë njeriu i cili udhton se do të hynë në Sofia dhe ose prej Beograd do të shkon në Maqedoni. Kështu ambasada ka qenë e hapur, edhe pse tash janë periodat e pushimeve, ambasada përsëri do të jetë e hapur, është dikush brenda, mund në atë moment mos jem në zyre unë ose sekretari i parë është Rilindja, por sigurisht dikush do të jetë në ambasadë edhe deri në kur të kthehemi përsëri diku ka 15 gushti. Tash një pjesë plot, me stafin plot, ne jemi 2
diplomat dhe një sekretarisht teknike dhe sigurisht dikush do të jetë në ambasadë. Telefonat e ambasadës janë publike, kështu që çdo herë do t'ju ndalim dëndim. Kemi pas flet udhëtime, autorizimet ndryshme, vërtetime dhe të gjitha punë konsullore kemi shërby. Ne një kemi, ne nuk japim pasaporta, nuk kemi punu me dhënien e pasaportave sepse nuk asnjëherë në Norvegji nuk ka pas kërkesa me numër të plot të shumë për të sjell shok kolegët prej në Maqedoni për të vinë për të fotografu. Por në rast se në ardhmëri, pas shtatorit kur në rast se gjithçka normalizohet, atëherë do të bëjmë edhe një iniciativë tillë që të shohim se sa njerëz do të mbesin pa pasaporta ose nëse nuk mund t'i ripërtri në ndërkohë. Okej, shumë mirë. Atush, alush atëherë kemi edhe një pyetje tjetër para se të bëjmë një pauzë sepse bëhet vap, unë ndoshta nga ajo që rri pak më tepër ndillë se ambasadori, e shfrytëzoj kohën e lirë deri në maksimum, deri tash kemi pas mbyllë edhe qendrat për fitness e diçka për kështu ushtrime, edhe përshfrytëzojmë natyrën, kohën me diell, të vapën e madhe, edhe tani po zgjersiti me këtu në studio. Ju si ambasador keni edhe marrëdhënie të mira me siguri me atë aspektin bilateral me shtetin ku edhe jeni në të shtetin norvegjez. Si qëndroni me raportet, takimet, punë, bashkëpunimi? Marrëdhëniet bilaterale midis Maqedonisë së Veriut dhe Norvegjisë janë shumë të mira. Marrëdhëniet politike janë excellent, superiore, edhe e dini Norvegjia ishte një prej shteteve të parat e cila i ofroi ndihmë Maqedonisë gjatë pandemisë. 25 respiratorë u blen me fondet norvegjeze dhe ato u dorëzuan në Maqedoni dhe ato i pranoi zëvendës kryeministri Bujar Osmani. Më pas, nëse juve ju kujtohet të mirë, Maqedonia e Veriut së bashku me Norvegjin mori pjesë në Afganistan, kishim 7 rotacione ushtarake dhe atëherë Norvegjia dhuroi një spital rol 2. Rol 2, ajo është spital në tend, e cila është me time kirurgjike brenda dhe ai spital u përdor edhe ende përdoret për shërim të personave me Covid. Edhe gjatë periudhës që unë do t'i bëj pothuajse 2 vjet këtu, kemi pas vizitë të ministrit për diasporë këtu, i kishim shefin e shtatë madhërisë këtu, ministri i punëve jashtme i Norvegjisë vizitoi Maqedoninë, kishim 2 konsultime politike, takime kemi pas të rregullta, pos kësaj periudhe gjatë kur Ministria e punëve jashtme nuk i pezulloi, por i minimizoi aktivitetet e veta, por kontakti ka qenë i rregullt nëpërmjet telefonit, kemi pas edhe videokonferenca dhe kemi vazhdu edhe biseda e fundit ishte midis ministrit punët jashtme zoti Dimitrov me zonjën Erikson Sorajte mu para votimit për në Këshillin e Sigurimit. Meqense dini Norvegjia me 17 fitoi një karike në një mandat 2 vjeçar në Këshillin e Sigurimit dhe është mirënjohës për të gjithë shteteve që e kanë për krah Norvegjin. Norvegjia është shumë aktive në aspektin multilateral edhe bilateral me ne dhe ne jemi mirënjohës për ndihmat dhe për krahin e Norvegjisë që neve na i ka dhënë, sidomos gjatë periudhës antarësinë të Maqedonisë në NATO, sepse pandemia neve na i cunoi 2 aktivitete shumë të taja. Një fitum Maqedonia u bë antare fuqiplote e NATO-s dhe mor datën për fillim të bisedimit për Unionin Evropian. Por të dyat na mund të them nuk u kënaqëm ose s'kishim mundësinë, pandemia na i cënoi atë vlerën e dyjave, mundësinë për kremtim për të këtyre 2 javëve, por shpresojmë se pas përfundimit të pandemisë ne do të fillojmë fuqiplotë dhe bisedimeve për Unionin Evropian. Kjo është një festinalitet në vete, sepse gjithçka me punë kur bëhet dhe arrihet në fund, edhe pse jemi në kushte shumë të vështira shëndetësore, ndoshta po ja që bashkëpunimi, sigurisht se cekë vetë ambasadori është shumë aktiv edhe kjo na pëlqen edhe tepër. Por ne e dimë ambasador se vetë Norvegjia nuk ka tani ambasadë në Shkup. Jo. Ndajnë domethënë ambasada në Beograd është përgjegjës se është jo rezident për në Maqedoninë e Veriut. Sikur që unë jam ambasador edhe për Island. Unë jam, meqense në Island nuk ka shumë në shtetas ton, por unë jam edhe kam kredencialet edhe për në Island, por ishte plani të dorëzoj në maj
por shkaku I pandemisë nuk udhtova, por kam dekretin që t'jem ambasador jo rezident për Island. Nga kishte dje edhe ditën e pavarësisë, po. Kështu që e pam në statusin e vet tuaj në realitet dhe ishte kënaqësi. Unë kam një koleget në realitet ishte ajo vetë shefe apo drejtori mund të them e prodhimit në fabrikën tonë ku punojmë atje nga Islanda. Vajza e saj kishte dje edhe maturën sepse tani kanë filluar përfundimi I shkollës sot ditë këtu në Norvegji dhe me sot kanë mbaruar gjithë shkollat ku e ceko Alushi. Kështu që me një herë jo urova edhe pavarësinë edhe për vajzën, tha me tush ku po e din datën, tash e mora nga ambasadori, nga statusi I ambasadorit tonë që I kemi këtu. Edhe kështu që fillum një bisedë pastaj me atë, I treguam se ai është një përfaqësues edhe për Island, sigurisht është edhe për këtë neve këtu në Norvegji. Ne kemi edhe një pyetje tjetër Alush, por nuk do ta bëjmë pauzë. Mundem me bëni pauzë se vapë madhe edhe me morëm kanë gotë ujë ftoft. Edhe një pyetje për shembull bashkëtarët që janë këtu të Republikës Maqedonisë Veriore. Veriut, apet. Pse jo veriore s'bona? Mbiemër është. Është mbiemër po. Mbiemër, okay, veriut. Si thash unë po më pëlqen veriore, veç muj me thonë edhe veriut. Se veriut, saktësisht do të thonë kjo. Ata që kanë dëshirë me kontaktu me ambasadën për me marrë më shumë informata, a mundën në portalin e web portalin e ambasadës apo në Facebook apo si mund t'i gjejnë informata? Oslo @mfa.gov.mk është maili I ambasadës, është publik, telefoni është publik, mund edhe të na qasën telefon, mund të na shkruajnë email, mund në faqen e Facebookut të ambasadës, në Twitter mund të na paraqiten në gjitha mundësitë, edhe telefoni im privat është I njohur shumë e njohur, jemi vigilent dhe çdo herë do të përgjigjemi të çdo pyetje që e kanë. Suazat të obligimeve tona ligjore dhe suazat të diturisë tonë do ta japim përgjigjen më të saktë për t'ua dhënë atë çka presin prej neve. Se ndonjëherë edhe pritjet janë shumë më të mëdha se sa që është realiteti jonë sa mund çka të bëjmë. Se ka për shembull pyetje të ndryshme ne për viza nuk është problem për te Maqedonia e Veriut, mirë po ka sende tjera për shembull dhe vizë punës, jo martesa, skadimi, bashkimi familjar dokumentacioni po. Të gjitha punët administrative, punët konsullore, çka I kemi bë, do të vazhdojmë t'i bëjmë edhe në suaza të kohëve kur tash fillojnë pushimet që nga nesër, nga e hëna, po ne jemi këtu, do të jemi këtu, ose unë ose sekretari i parë Rilindja do të jetë prezente në ambasadë dhe çdo pyetje, çdo kërkesë, të cilën ne mund ta bëjmë dhe është në suazat të obligimeve tona ligjore, do të përgjigjemi pozitivisht. Bisedum pak që ambasadori I Republikës Kosovës, për herë parë Kosova hapë ambasadën këtu, edhe na erdhi Ulikës Emra që ishte edhe me ne këtu javën e kaluar. Tregon pak kontakti me Uliksin edhe bashkëpunimi si e keni. E kemi bashkëpunim shumë të mirë. Që nga dita që ai erdhi këtu në 10 orë, ne u takuam dhe unë ja ofrova përkrahjen dhe ndihmën time, eksperiencën këtu të cilën unë kisha në Norvegji si diplomat. Dhe që nga dita që ai erdhi këtu dhe bashkëpunimi jonë është shumë I mirë dhe kemi marrë pjesë në disa aktivitete diplomatike deri para pezullimit të aktiviteteve dhe ai kishte pak, si mund të them, na fakën ashtu që ndodhi pandemia dhe që nga marsi janë të pezulluara gjithë aktivitetet diplomatike në vend. Ne midis diplomatëve vetëm takohemi me telefon me ata të cilët kemi bashkëpunim më të afërt. A me diplomatë tjerë nuk takohemi sepse nuk ka aktivitete diplomatike. Edhe aktivitetet diplomatike sigurisht do të do të organizohen diku ka shtatori, sepse para një jave Norvegjia lejoi që bëhen takimet deri më 200 persona, a deri në 500 persona janë të pezulluara deri me një shtator. E dini ju ato, sepse pas një shtatorit mund të organizohen koncertet dhe evenimentet e mëdha. Edhe atëherë sigurisht do të riportimi. Ambasadori I Republikës Kosovës e hapi ambasadën, vendosi flamurin, e bëri orendimin e ambasadës dhe tash është 100% funksional. Me që si mungon stafi diplomatik, mungon stafi përkrahës, por ne jemi këtu dhe ndihma jonë nuk vonohet asnjëherë.
Normal për atë sepse edhe ai ishte shumë i kënaqur edhe ai i falenderoj shumë mbështetjen prej që ka marrë edhe për Juve, ajo ishte kënaqësi e madhe. Po mirë, tash nuk do të lëna anash edhe një punë, një vepër shumë të mirë që u bën nga ana Juve ambasador, sepse ndoshta jeni prej ambasadorëve pak më herët ardhën edhe nga përvoja që i ndihmuat edhe një ambasador tjetër që ishte nga Bosnia këtu, po ashtu ishte edhe ambasadori nga Malizi, që për herë të parë u hap edhe një ambasadë nga shtetet e ish Jugosllavisë, domethënë u bë edhe Malizi me ambasadë këtu, kështu ambasadori i Bosnjës dhe Hercegovinës, Nedim. Është më vjetër se unë. Po më ishi këtu në atë organizimin rreth fermetit, do të them, ti lidhem me asaj. Na ndihmuat edhe ishte kjo shumë mirë sepse kur u dërguan ndihmat, pjesë e atij aksioni që u ndërmon nga qendra këtu ku jemi, edhe dy përfaqësues të ambasadave, dy ambasador, kështu që ishte një kënaqësi në vete, për shkak se kjo edhe mobilizon më tepër edhe rajonet që ndihmojnë, sepse kur ndodhen në Shqipëri, nesër na ndodhen neve në Kosovë apo në Maqedoni, kështu që është mirë që të jemi të kapur mes vete dhe të ndihmojmë vendlinjës tonë apo atë dhëut atje kur të kërkohet diçka prej neve këtu nga diaspora. Kështu që e shfrytëzojmë tani momentin, t'i falenderojmë se nuk e kemi pa ambasadorin, sepse pas termitit ndodhi kjo dhe ndodhe shumë sene tjera. Kështu që do na mungojnë ndoshta edhe pak një kohë aktivitetet, po shpresojmë që nëse tregojmë ne disiplinë rreth kësaj mbrojtjes që po kërkohet nga ente shtetësore, nga çdo institucion shtetësor në botë, do t'ja dalim mbar në fund dhe do t'i kthehemi jetës normale, mos këtë vit nga janari vitit 2021. Shpresoj. Mirë, para se të vazhdojmë te politika edhe zgjedhjet, pyetja e fundit, domethënë sa i përket pandemisë. A është Maqedonia Veriut, domethënë a është boll e furnizuar me pajisjet e nevojshme që duhet për shembull për Covidin? Shikoni, çdo shtet kur ballafaqohet me një pandemi të tillë, resurse ka të kufizuara. Edhe Maqedonia ka resurse të kufizuara, pa fal stafit shëndetësor, pa fal politikave dhe qëndrimeve në fillim, sendet ishin pjesërisht nën kontroll më mirë. Në fillimi ishte shumë mirë deri më atë valën e dytë ose valën e përsëritur. Asnjë shtet nuk mund të thotë se unë jam komplet me kapacitetet të plota. As shtetet e mëdha sikur Kina, sikur Rusia, sikur Turqia, sikur Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë probleme dhe do të kenë probleme. Edhe nuk mund të them se Maqedonia ka qenë komplet e furnizuar, por mungesa ka, por nuk është e përsosur, por brenda kapaciteteve të veta kanë bërë një punë shumë hynore dhe shumë dinjitoze. Po çaj është mirë, domethënë me ditë që sidomos edhe këta që kanë plan me udhëtu edhe me ardh atje, duhet me ditë për shembull se këtë këto duheni me pas këto faktura të ndryshme me lidh para se me vendos apo shkojmë as po shkojmë. Tash po kthehemi domethënë te zgjedhjet që janë të shtyra për shkak të pandemisë, edhe tash është data e caktuar. Tregona pak se si është statusi i zgjedhjeve. Shikoni, zgjedhjet ishin të planifikuara të mbahen me 12 prill. Shkaku i masave të jashtëzakonshme, shkaku i pandemisë, zgjedhjet u shtyn për një datë më vonë. Me vendimin e partive politike për të shkuar në zgjedhje me 15 korrik, u vendosën që kryetari me propozim të qeverisë mur edhe 8 ditë i zgjati masat e jashtëzakonshme që të respektohet ajo 20-22 ditë që ligjor për pas mbarimit të pandemisë të munden të organizohen zgjedhje, dhe zgjedhjet në Maqedoni do të bëhen me 15 korrik. Kampanja zgjedhore fillon me 24 qershor dhe do të zgjat deri me 12 korrik. Dhe atëherë të gjitha do të hapen, por do të dëgjoj se kampanja nuk do të jetë ajo tradicionale me tubime të mëdha, por duke u respektuar protokollet e shëndetësisë, duke i respektuar këshillat e institucioneve shëndetësore. Sidomos distanca sociale. Distanca sociale. Kush mund do të votojë? Kush do të votojë në zgjedhje do të marrin pjesë të gjithë ata që janë në listën zgjedhore. Diaspora kësaj radhe nuk do të merr pjesë në zgjedhje, sepse diaspora mund të merr në rast se është në MMD, por në përfaqësit diplomatike dhe konsullare nuk do të organizohet zgjedhje, shkaku i
bartjes materiali Nuk e di, janë shumë arsye, një për arsyeve është mos lajmërimi i sakt, dy sepse dini në askush nga Maqedonia në Norvegji s'u vjen para 20 gushtit. Rregulla e sodit thotë se në shtetet e Maqedonisë për çështje turistike, domethënë për të ardhur prej Maqedonisë në Norvegji nuk mund vinë para 20 gushtit. Domethënë në Norvegji mund vinë vetëm ata që kanë leje qëndrimi në Norvegji. Ata që nuk kanë leje qëndrimi prej shteteve jashta Unionit Evropian dhe European Area Agreement nuk mund të hyjnë në Norvegji para 20 gushtit. Do të thotë të jenë arsyet. Po si do të jetë me ata që janë në realitet tani në vetë izolim, vetë shtetin e Maqedonisë? Por mu për këtë arsye edhe është edhe bisedimet për liberalizimin e plot, por ata që janë me pozitiv, sigurisht do të kenë mundësinë e paraqitjes më parë, dhe të votojnë një ditë ose 2 ditë përpara, sikur që votohen në Maqedoni, pasi që edhe pse organizohen zgjedhjet me datën 15, domethënë me zgjatën 13 dhe 14, do të mundsohet votimi i të sëmurëve, votimi i policëve, votimi ata që gjenden në përburgje dhe dikun tjetër, dhe sigurisht do të hapet mundësia edhe ato që janë me të diagnosticuar me pozitiv, dhe ato sigurisht do të ketë duke e respektuar protokollin dhe duke respektuar të dhënat personale, pa e publikuar emrin, sigurisht do t'ju mundësot edhe aty nëse këshillat zgjedhor do të shkojnë në shtëpitë e tyre dhe ato ta japin votën, ta bëjnë verdiktin e tyre. Sigurisht këshilli shtetëror zgjedhor do të bën çmos që edhe ato të kyçen, sigurisht do t'i bëj detyrat e veta. Do të votohet një ditë apo zgjedhjet e përgjithshme janë me 15 korik, a zgjedhjet një ditë përpara do të votohen ata që nuk do të votojnë ditën e votimit. Këto njerëzit e sëmur, edhe këto që janë me të infektuar, sigurisht do të votojnë një ditë përpara, një ditë më herët. Për dëgjuesit për shembull që e din vetëm që është zgjedhje, por nuk e din për çka, çfarë zgjedhje është kjo? Zgjedhjet parlamentare janë, zgjedhjet parlamentare ku zgjidhen 120 përfaqësues e parlamentit në Republikën e Maqedonisë veriut, garojnë të gjitha partitë politike, disa garojnë nëpërmjet koalicioneve, disa garojnë individual. Listat zgjedhore janë të paraqitura qysh para kur ishin zgjedhjet të paralajmëruara për me 12 prill dhe janë zgjedhjet parlamentare. E dini, parlamenti u shpërnda para se të ndodhë pandemia. Duke mendu se do të bëhen zgjedhjet, kur ndodhi pandemia, shteti u detyrua që të marrin masa të jashtëzakonshme, të shpallin gjendje të jashtëzakonshme, për arsye që vendimet e qeverisë të jenë në forcë ligjore. Parlamenti i ardhshëm sigurisht do duhet të verifikojë të gjitha vendimet e marra nga qeveria gjatë periudhës të pandemisë. Se kjo qeveri është teknike dhe gjitha vendimet e marra të qeverisë kanë forcën ligjore, por pas formimit të parlamentit të gjitha vendimet do duhet të rishqyrtohen dhe të përsërit të votohen në parlament. Do të thotë Republika e Maqedonisë dallon me zgjedhjet në Republikën e Kosovës. Po. Sepse këtu në Maqedoni kur u liru parlamenti, u kriju në qeveri teknike, kurse në Kosovë mund vazhdohet me qeveri të konstituar apo në realitet në detyrë. Kosova ka tjetër. Dhe mendoj që në realitet Kosova ka një sistem zgjedhor sikur skandinavët. Për shkak se edhe këtu kur shpërnda parlamenti, vazhdoi u krijua qeveria me palë tjera dhe vazhduan punë bashkëpunimi bilateral me shtete tjera, kurse Maqedonia stagnon këtë drejtim kur të jetë në qeveri teknike. Nuk mund të lidhen marrëveshje ndoshta edhe aq shumë diplomatike me shtetet të cilat i ka homologët e tyre në bashkëpunim me sipër. Shikoni, Norvegjia ka sistem tjetër politik. Norvegjia nuk lejon shtetet të jetë pa qeveri, po që se qeveria vendos talent të del, të largohet, në të njëjtën mbledhje, kur pranohet dorëzimi i qeverisë, automatikisht bëhet edhe verdikti për qeverinë e re. Në Maqedoni e veriut kemi sistem tjetër, kemi një marrëveshje gentleman. 100 ditë para zgjedhjeve, kryeministri largohet nga pozicione dhe zgjedhet një
qeveri teknike dhe kryeministri aktual është kryeministër teknik i cili ka të gjitha ingerencat, por quhet teknik dhe është detyra e ka vetëm për të organizuar zgjedhjet. Pasi që ndodhi kjo që ndodhi me pandemin, qeveria mori gjitha masat dhe duke përdorë kushtetutën dhe ishin mundësi u këshillua që të shpallen masë të jashtëzakonshme, mu për arsyen sepse parlamenti nuk ekzistonte, nuk ishte parlament. Shpërndarja e parlamentit nuk ka mundësi të rikthehet përsëri sepse parlamenti u shpërnda, vetë anëtarët e parlamentit votuan për shpërndarjen e parlamentit dhe ishte mendim se do të shkohet në zgjedhjet e ardhshme. Por ndodhi çka ndodhi, edhe tashmë partitë politike u dakorduan për të mbajtur zgjedhje me 15 korrik dhe zgjedhjet do të marrin me 15 korrik. Do të jenë zgjedhje jo standarde si jemi mësuar, sidomos kampanja politike, nuk do të ketë tubime, por jo tubime shumë më të mëdha dhe do ta shohim ofertën e partive politike nëpër Facebook, nëpër mandate, nëpër televizione dhe kush do të jetë më i mirë do të fitojë. Është edhe një pyetje që dua ta shtandojmë këtu edhe me dëgjues tanë edhe me ju ambasador. Pse gjithmonë në listën e një zgjedhore të partive politike i pari që garon do të jetë dhe ai që do të jetë, domethënë është paraparë se me votat e tij mund të jetë edhe kryeministri i jashtëm i shtetit. Këtë ka edhe Kosova në realitet, edhe Shqipëria. Gjithmonë dalin liderët e partive të parë dhe ata marrin votat më të mëdha dhe me një predikim të asaj se do të dalin fitues dhe da kapin postin e kryeministrit. Kjo është demokraci. Apo ata që nuk e dinë vetën e nënvlerësojnë faktin e kryeministrit. Kjo është demokraci. Në demokraci është sistem plural. Në Maqedoni zgjedhjet bëhen me sistemin plural. Kemi 6 njësi. Nuk ka listë proporcionale. Nuk ka. Kemi 6 njësi zgjedhore, nga 6 njësi zgjedhore ka 20 persona, nga secila njësi zgjedhore do të hyjnë në parlament, votat numërohen në sistemin e dhomtit, ka sistem ajo formula si numëron, dhe cila parti politike i fiton zgjedhjet e merr mandatin për ta formuar qeverinë. Ai partia politike e cila do të ketë më tepër vota, kryetari i partisë politike do ta merr mandatin prej kryetarit shtetit për të formuar qeverinë. E tash partia A, partia B, partia C do ta shohim cila parti politike do të merr vota më tepër dhe normal pazaret politike do të jenë prezente edhe cila parti do të ketë oferta më të mirë, cila partia politike do të ketë votues më shumë dhe do të votuesit përkrahës më tepër do ta formojë qeverinë. Pyetja tjetër atëherë ne si shkollë shqipe që jemi në Norvegji, e tekëm herët në një takim që kishit në vetë ambasadën, kishit drejtorin e shkollave të migracionit. Tani nuk më kujtohet emri, Dragan apo si ishte emritina. Admoni ishte ministri, po ishte edhe një drejtori i shkollave. Unë pa ta biseduar atëherë dhe ai në bisedë si për ta duhet bisedoni ndoshta me ambasadorin, ne mund t'ju furnizojmë material shkollor. Kështu që ne për momentin kemi marrë material shkollor me librat unifikues që i kemi nga Shqipëria dhe ne falenderojmë Shtëpinë Botuese të Tiranës bashkëpunim me sipër me ministrin e diasporës atje, që ne ka mundsuar edhe për këtë vit të furnizohem me libra. Person ishte drejtori i agjencionit për migrim. Ai është shumë kooperativ dhe më kujtohet atëherë urdhoni si institucion bëni një letër ma dorëzoni, ja dorëzoni atij edhe kërkesat të cilat i keni si për shkollën shqipe dhe çka ka qeveria mundësi, ato do të përgjigjen sigurisht pozitivisht. Nëse jo, do të gjejnë metoda për të përgjigjur, nëse i kanë ato nësuazat obligimeve të tyre. Ishte edhe ajo tjetra, derisa ne them ne punojmë nësuazat asaj se jemi shqiptar këtu, pa më parasysh se nga cilat shtetet nga troje tona vinë dhe a do të jetë e mundshme që në bashkëpunim me sipër ju ambasador të shteteve tona atje, që të arrijet që shkolla verore të organizohet ta ketë një përqendër, ose të jetë 2 ditë në strug, sikurse ishte, sepse ne morëm atë mundësi. Vetë nga migracioni na ofruan këtë mundësi që të jemi në shkollën verore në Shënaum në Ohër, po të jetë ajo, domethënë që të jetë përbashkët, të jetë për shembull 2 ditë në Shqipëri, Tiranë, diku në vend turistik, sepse do të marrë gjatë verës në Ohër apo edhe në Prizren apo diku. Ti si udhëheqës si shkollë, si përgjithësisht për shkollën, po që se jenë në Maqedoni
në Shkup. Unë ta siguroj takimin me drejtorin, I tregojmë drejtorit, bisedoni dhe më pas me shkrim, se administrata beson shkrimit, me shkrim inicojmë. Sa do të arrihet nuk e di, por çështja është është mirë për të bëhet hapi. Po bëhet hapi, ato e shohin darësim. Sigurisht tash jemi në situatë të jashtëzakonshme, jemi në situatë jo standarde. Ne se tash kurrim shumë edhe kemi më shumë mendime ndryshme dhe vi me ide, kështu që të bëjmë diçka më tepër. Unë tash, qoftë është e nevojshme të shlim nga kalendari historik vitin 2020 dhe kalojmë drejt në vitin 2021, vetëm se të shkojnë punë bare mirë. Dhe të ruhemi kësaj pune të virusit sepse është aktiv, është shumë edhe agresiv, sepse po merr jetë. Shumë herë ne kishim edhe një gazetar që u lindhim dire nga vetë Pekini në Kinë, fillim në Wuhan kur ishte ajo përhapje e madhe atje dhe u bë alarmin në gjithë botën. Ai na sugjeron të gjithë kohën, na këshillon të gjithë kohën, përdorni maska, dezinfektues, ruani tubimeve, mos shkoni nëpër dyqane burrë, grua apo gjithë familja, po njëri nga familja kështu që të ikni shpërndarjes apo edhe infeksioneve. Mendoj që edhe kjo ishte një këshill e mirë se ne shpërndam gjatë gjithë kohës nga radiostacioni jon këtë në Oslo në Radio Rilindje dhe ja arritëm në deri tani kem dalë shumë mirë në Norvegji. Ne për momentin nuk kem pas shumë informata se ka pas ndonjë që ka psu me fatalitet nga kjo pandemi, nga ky virus, po ja që vendlinja jonë është tepër infektuar. Po 240 të vdekur. Po nga shqiptarët për shkak të kësaj radiostacion, ne nuk kemi marrë asnjë informatë. Ne kem pas disa raste për shembull vdekjeve, po kanë qenë jashtë asaj. Edhe ne mund ta përmendim edhe rastin e një aktivisti ton që kemi pas në Norvegji, falë ndihmës madhe që u bë vetë nga djalë dhe disa aktivistë, u dërguan në vendlinje. Kohën e pandemisë kemi ambasadorin këtu që mund ta cekim tani, që u bë dhe organizimi I bartjes së kufomës në vendlinje, sepse ai nuk rezultoi me Covid, edhe pse vdekja e tij ishte e natyrës, nga një sëmundje shumë e rëndë, por kështu e ka jeta, ne do të vazhdojmë me punën tona. Në dokumentin ja bërëm jashtë orarit të punës, kështu që po. Kështu që është ambasadorët, kemi ambasadat, edhe të shfrytëzojmë mundësitë sepse e ceku edhe vetë ambasadori, dyert janë hapur edhe në kohën tani kur është pushimet verore këtu, është kohë pandemie, po dyert janë të hapura, mos ambasadori do të jetë sekretari aty, kështu që dikush do të jetë dhe ndihmën do ta kapni, do ta merrni vetë nga atë aspektin administrativ edhe si duhet. Gjithçysh. S'po du me thonë për fund pyetja sepse po afrohemi edhe fundit të emisionit, por GPD-ja e shtetit ç'është ka statusin thash? Të Maqedonisë. Po. Nuk e di numrat e fundit si kom lexu. Ka rënje ngritja ekonomike është do të jetë në minus pas sa nuk e di. Meqense kvartalet vlerësimet bëhen në kvartale të ndryshme. Maqedonia vitin e kaluar, 2019 ka pas 2.4 rritje ekonomike. E tash si vjet rritje ekonomike, a do të jetë në pozitiv apo do të jetë me ndonjë cifër negative, nuk e di, duhet ta shohim. Përbes nuk e kam informacionin e saktë, nuk e kam lexuar. A ka ndo për shembull -6. -6. A ka ndo për shembull sikur se plot shtete tjera, sidomos në Norvegjia këtu, për te kalimin e krizës për bizneset vogla, për bizneset të mëdha e kështu me radhë për shembull, sa ka dalë ndihmë shteti? Nga lajmet që I lexojmë prej poshtë, ka aktivitete të shumta për përkrahje të bizneseve të vogla, bizneseve të mesme, bizneseve të mëdha, bile edhe kohën e fundit të gjitha shumë personave ju tërgohen në shtëpi kartela me 3, 6 ose 9.000 denar si ndihmë shtojtse për të kaluar për të kaluar periudhat e rënda gjatë kohës. Edhe shteti I jon në Maqedoni e Veriut ka bërë çmos në suazat të mundësive të veta. E tash sa është ajo suksesme, sa do të jetë përkrahja ndihma e bizneseve ose agrarit do të vlerësohet më vonë. Tash është situata ende vlerësimet nuk janë të sakta, sado që don. Për atë vit është më së duhur tash të krijohet qeveria atje për shkak se do të futen edhe çdo send binar aty të bie edhe pastaj mund t'i marrim informata edhe ne, qytetar të thjeshtë jemi. Se nuk ditë sa gjatë. Po. Ne do të përshëndesim gjithë ata që janë përcjell deri tani Alush, Femi Sedia, Ajazi Zosen, Lulzim Plana, Marina Manaj, ku e
Përshëndetje ambasadorin këtu që e kemi, po ashtu Semi Nuredini, Recep Sheu, bashkëpunëtori in, Nuriman Zeqiri, Adrian Hoti, Nakil Abdiu, Isen Sulemani, respekt për ambasadorin. Këto ishin disa nga ata që mund t'i kapim sepse ikin shpejt. Ata që kanë pas dëshirë të na shkruajnë neve, është dorë minimumi 15 minuta t'jen të kiqën në program dhe ta bojnë like faqen e Radio Lindjes për të shkruar një koment dhe pastaj ne do ta mirrim parasysh dhe ta lexonim ndonjë pyetje të rëndësishme që do ta kishit ju për ambasadorin. Por ja që ne ndoshta harruam ta cekim fillim programin, po ne e cekim çdo herë. Çdo të premte nuk është diçka e re, kjo veç ekziston që 6 muaj. Vlen për gjithë kanalet në realitet që shkojnë me streaming apo ndarje vizuale përmes programit Facebookut, e kërkon vetë administrata e tyre që të ketë minimum 15 minuta vëzhgim të programit që mund shkruhet komenti, edhe që ne mund pastaj ta kapim dhe ta lexojmë. Po normal, kështu ka dalë ne veç edhe po afrohemi edhe fundit të kësaj premte me informacione të reja, me gjithë ata që janë të interesuar dim për shembull që kanë më udhëtu, po dojnë më udhëtu në pushime, duhet konsultimet, duhet t'i përcjellni gjitha këshillat mas pari këtu të shtetit ku jeni. Edhe shteteve ndërmjet, do të thonë se ki plot shtete me kalu, nuk është afër kjo, nuk është për shembull 2-3 shtete ose 2 shtete, po i ki shumë shtete me kalu. Kjo është shumë e rëndësishme. Ne do t'ju informojmë non-stop, do të thonë sa kemi informata, duke i pyetur njerëzit që janë me Alo, kemi edhe në pyetjen e fundit, mos e mbyllim programin. Jo, s'po mbyllim, veç tash ti tregoj një për shembull. Unë tash alarm se kisha edhe lajme nga OBSH-ja, informata më të fundit, domethënë optatimin më të ri, po doja që ambasadorin ta pyesim rreth shkollave dhe në porosit në realitet se si do të fillojmë, çfarë do të bëjmë tash pas gjithë kësaj pandemie, gjithë ky rreziku, gjithë kjo paniku që kriju. Ne thoni mos bëjmë panik, po ja që ajo vetë ju erdhi edhe u bë. Sot ishte dita e fundit në shkollat norvegjeze dhe fëmijët u kthyn në shtëpi me kënaqësi, me dëftesa elektronike, edhe tash sigurisht familjet duke i fotografu fëmijët nga kremtimet, qoftë semi-matur, qoftë matur, qoftë përgatitje për universitet, dhe këto do t'i bëjnë të përhershme. Tash disa këshilla për prindërit. Edin, prindërit duhet të jenë të vetëdijshëm se fëmijët janë ndryshe, secili nga vetë ty është tjetër. Edhe secili zhvillohet dhe ngritet brenda kapacitetit tij personal. Edhe ndoshta suksesi është kyç, por nuk është më i rëndësishmi në jetë. Duhet nuk mund ta dim fëmijët ku do të vazhdojnë, ku do të mbrinë, tash pritjet mund të jenë më të mëdha të njëri, por ato dështojnë rezultati tjetër është shumë më i madh, kështu që fëmijët duhet përkrahen. Tash kjo është një këshill për prindërit, tash t'i japim edhe këshill edhe nxënësave të cilët mbaruan me shkollën. Mund të themi se sistemet shkollore nuk janë perfekte askund, dhe asnjëherë nuk janë sikur që ato i presin, por fëmijët duhet shkollohen, duhet të ngriten mirë dhe duhet të mësojnë mirë që t'i ndrojnë sistemin ta bëjnë më të përsosur. Edhe nëse nuk arrin, por le të kontribuojnë që të përmirësojnë sistemin. Duhet fëmijët tonë t'i japin një shans jetës, sepse jeta do t'ja kthejë atyre shansën më vonë. Dhe këto të përgatiten për shansa që do të vjerë më vonë, që ato shansën ta kapin kur shansa që elderën. Edhe sukseset të ardhshme për ato që kanë mbaruar shkollat e fillore për të regjistruar të mesmen, ato në mesmen për një fakultet, dhe këshilla do të jetë deri te bashkëdhënasit këtu, le të përdorin institucionet shkollore dhe të shkollohen sa më tepër në këtë shtet. Duhet ta përfaqësojnë kombin, ta përfaqësojnë shtetin dhe regionin prej ku vinë, se kjo shoqëri mëson nëpërmjet juve. Ne jemi
përfaqësues të shtetit, por jemi me kohë të caktuar. A ju jeni këtu gjithmonë. Edhe shoqëria norvegjeze për Maqedoninë e Veriut mëson nga ju. Ju në supet e juaja e keni njëherë Ballkanin, jeni Ballkanas, mandej dikush është prej Maqedonisë Veriut, dikush është prej Shqipërisë, dikush është prej Kosovës, dikush është prej Malizit, prej Bosnjës, prej Serbisë, dhe mandej jeni shqiptar dhe keni 2-3 kapela të cilët norvegjezët dhe kjo shoqëri duhet të mësojë nga ju. Kështu ju na përfaqëson edhe neve, edhe pjesërisht na elektësoni punën. Faleminderit me të vërtet për këto këshilla shumë të mira, edhe për prindë që tha, fillim edhe për nxënësa. Edhe kjo është një klasi me të vërtet shumë e mirë, me thosh që bashkë bisedu me ambasadorin, u informu me saktësisht, domethënë që duhet mu informu me kompetencë, jo me të ndihme. Kjo është shumë e rëndësishme për të gjithë ata që marrin vendime për shembull për diçka udhtim, pushim edhe gjitha ato, është mirë pra edhe më konsultu pse jo edhe me ambasadën, mase është edhe hapur këtë kohën, sidomos në këtë kohë të pandemisë e kanë gjetë për shembull mënyrën që mund të kontaktonin në gjitha rrjetet sociale, edhe në telefona, edhe private dhe gjitha ato. Unë përfund një mesazh për këta që fillojnë pushimet prej nesërmën, edhe një këshill normal. Këto të cilët do të tentojnë të shkojnë në MMD, le të respektojnë gjitha këshillat e institucioneve shëndetësore shtetërore. Qoftë këtu, le ti kontrollojnë web faqet e Ministrive të Punëve të Jashtme të shteteve ndërmjet, sepse rregullat ndrojnë brenda natës. Ua tregoj kur çështjan me Sofjen, fluturimet për në Sofje ishin në rregull, për një herë u mbyll dhe tash ishin problem, tash është problem për mashinës për të hyrë në Bullgari, ekziston rregulla me 14 ditore. Kështu që rregullat mund ndryshojnë brenda natës. Edhe të jenë përsëri vigjilent dhe të kontrollojnë web faqet e institucioneve dhe shteteve ndërmjet deri në MMD. Qoftë Maqedoni, qoftë Kosovë, qoftë Shqipëri, qoftë Serbi dhe gjitha. Po me të vërtet faleminderit se ne tash veç jemi mësu edhe po dim më shumë se dje, sidomos për këtë situatë që kemi tani. Me siguri se kur përfundon kjo pandemia që po thëmë çdo herë, diku mas shtatorit atje fillon normalizimi i jetës dhe fillojnë edhe takimet e juaja me gjithë diplomatët e tjerë. Edhe keni normal një punë të madhe që do t'i bashkangjiteni bashkim familjar, domethënë me Evropën, megjithëse merr pak kohë, mirë, po sido që të jetë ne do të jemi në kontakt këtu, tash kemi po na mbushët dosta me ambasadore ambasador e diplomate, kjo kënaqësia jone. Ne të urojmë suksesin në punë, me të vërtetë deri tash një punë fantazi të bukur, e keni bërë një punë të mirë, edhe non stop jeni në kontakt edhe me bashkëdhëtarët, edhe në ndihmë, kështu që neve na met të thojmë të kalosh pushime sa më të mira e kësaj verës, edhe mirë u pafshim edhe mirë u dëgjofshim herën tjetër. Faleminderit shumë, mirë u pafshim, ishte kënaqësi me qenë me juve. Çdo herë do të përgjigjem pozitivisht thirrjeve të juaja, do të mbledhemi përsëri diku ka shtatori me informacione të reja dhe me ndryshimet çka do të bëhet në ndërmjet. Është kënaqësi të jam me ju, me bashkëdhënëtarët të mi, dhe do të vazhdojmë punën. Ne këtu jemi për ju, kemi në detyrat tona kemi 3 kyçeja, një për të zhvilluar dhe mirë mbajtur marrëdhëniet bilaterale me shtetin, për ta ndihmuar diasporën ton këtu dhe për të tërheqë investime sa më të mëdha për në Maqedoni. Falenderoj shumë me të vërtet ambasador që ishe këtu sonte me ne, edhe të urojmë një vikend bukur, tash edhe pushime të këndshme sa më mirë atje ku do t'i kalon. Falenderoj shumë. Shumë faleminderit për pjesëmarrjen. Faleminderit ju. Shpirti, ndjenja, pasioni ka vetëm një emër: Radio Rilindja.